Kujt e klarinetës e kam porcil gjatë gjithë fëmirisë të ti, kjo pasi që gjyshi e pastaj baba i ti kanë luajtur me këtë instrument. Ka filluar si fëmi të mësoj të luaj, ndërsa tashmë ka 4 vite që e studion atë. Është kjo arbnor kryeziu nga Gjakova, i cili ka thënë që kalon 3 deri në 4 orë në ditë, me klarinetin e ti duke ushtruar. Klarinetin si instrument e kam zhjithu që 4 vite. E kam zhjithu si profesion se më ka pëlqy, si instrument. E pi krisht më ka tërhek që mati, por e kemi edhe tradit familjare, gjyshi, agja, edhe babi. Pak, konkretisht muzikologi, jo degën klarinet. Jam në vit dytash. Përveç në klarinet, Arnori luan edhe në instrumentet të tjera. Ai ka thënë që ky klarinet ka vështirësitë e ti, mirë po nga dëshira e madhe që ka për të, mëson me shumë qejf. Fillimi ka qenë i vështirë, nuk është lehtë për muzikë një instrumentit për ta luajt, ama për mua ka qenë veç një dëshirë dhe nuk ndoket që është vështirë, diku në 3-4 orë në ditë ushtroj. Arbnor Kryeziu ka thënë se së bashku me disa shokë të tij, po planifikon të krijoj një grup muzikor. Jemi të e formu një grup prej 4 shokëve, dhe më thënë unë klarinet, është një bubnje, është një piano dhe një këngëtor. Do më thanë, do më janë njësë me dorsë, ma kemë kismet edhe një studio për me qelë. Arnuri ka thonë se po ndjek edhe kurse private dhe se nuk do të ndalet deri sa të bëhet një klarinist shumë i suksesshëm.